Shyhrete Behluli e re si lule në pranverë. Mosha e saj për dukjen që ka është vetëm një numër. Këngëtarja e zhanrit popullor Shyhrete Behluli duket në formë të mirë në çdo imazh që shfaqet. Behluli gjithnjë tregon stil të veçantë në veshje të ndryshme përmes fotografive në Instagram. Edhe së fundmi, këngëtarja mori mijëra komente dhe pëlqime në imazhin e fundit ku ka pozuar në natyrë e veshur me fustan ngjyrë lejla. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.